Ligjiri për pagat është duke u bërë gati, e ai duhet t'i trajtoj sektorët në mënyrë të barabartë. Këtë po e thot Ministri i Financave Bedri Hamza, i cili garanton se nuk do të lejoj që projekt ligji të cenoj stabilitetin makrofiskal të vendit. Pavarësisht që mund të ketë një kosto kjo reform, do të ketë një kosto, Ministria i Financave do të akomodon. Do të akomodon këtë kosto, po jo tjetë kosto e atil e cila e rrezikon stabilitetin makrofiskal. Këto komente shefi kuletës së shtetit i bëri të mërkurën, kur paramedjeve doli për të prezentuar raportin financiar 6 mujor për performancën e të hyrave dhe shpenzimeve bugjetore. Hamza tha se raporti tregon rritje të të hyrave prej 6% krahasuar me periudhën e njëjtë vitit para prak. Derisa në këtë drejtim Agjencioni Tatimor i Kosovës dhe Dogana kanë grumbulluar 40 milion euro më shumë se sa vitin e kaluar. Trendi i mirë i realizimit hyrave na ka mundësuar që të kemi një buxhet stabil, qëndrueshëm dhe na mundëson që të financojmë gjitha projektet në nivel qendror dhe lokal mbrana buxhetit për vitin 2018. Ndërsa, rritje është shënuar edhe në arkëtimin e të hyrave tatimore për 6.4% e kjo pa reforma të reja tatimore. Por veç të hyrave, janë rritur edhe shpenzimet kapitale prej 15%, derisa përmendet edhe rritje e pagave të zyrtarve qeveritarë. Që rritjen matë mole e kanë pasë shpenzimet kapitale, që është 15% atë ku është fokusion, dhe normalisht e ka ndiku edhe vendimi i qeverisë për rritjen e pagave për kabinetin qeveritar dhe sidomos për sektorin e drejtësisë. Hamza shtoi se kanë nënshkruar 7 marrëveshje financiare për grande dhe një për kredi, ku kanë arritur të sigurojnë 94 milion euro pa kthim. Shefi i financave arsyetoi edhe mos rishikimin e buxhetit për këtë vit. Sipas tij nuk është hera parë që ndodh një gjë e tillë, derisa u shpreh bindur se ka mjaft para, sipas parashikimeve, për të financuar të gjitha projektet.